Vëd, njëjmë tos të razimiri tre qështjet kryesore, pra kjo formë bashkëpunimi e cila vjen me mbështetjen e kandidatve, me mbështetjen e primareve, madje dhe pjesëmarrje në primaret e vetë Partisë së Lirisë për zona ku ka kandidat që konsiderohen fitues, por dhe një kush shumë i rëndësishëm, që ata që janë kandidat në primare nuk duhet të dëmtojnë njëri tjetrin në emër të garës. Pra le të themi këto janë pikat kryesore të marrëveshjes që ndoshta do ta ndihmojnë primaren, më shumë se do ta kthejnë në një sfidë të fortë mes grupeve rivale brenda përbrenda opozitës. Sfida dhe ndihma që përmendët ju nuk e përjashtojnë njëra tjetrën. Sfida do të jetë, rivalët sigurisht duhet bëjnë një gardë fort. Ajo që është më e rëndësishme është që duhet kenë përgjegjshmërinë mbi faktin pse bëhen primaret. Bëhen për të dalë kandidati më i mirë në mënyrë që të fitoj zgjedhjet në një territor të caktuar për të minuar sa më shumë autokracinë që na ka pllakosur në mënyrë që të japim sa më shumë hapësirë lirisë që deri para pak kohësh e kishim. Kështu që mendoj që cilido që ka këtë për mision nuk ka ndërmend dhe fushat negative ndaj kandidatit rival, por sigurisht që duhet të thellohet dhe më shumë tek alternativa që jep, tek mënyra se si ka vetëm një çështje, si fitohen zgjedhjet, si rikthehet demokracia në këtë vend. Me ta tha, do t'jetë spektakolar bashkëpunimi e ati që do t'jetë kandidati për kryetarin e bashkisë me kandidatin për kryetarin e këshillit. Ky spektakël është në nivelet e larta dhe ne po shohim dhe takimet janë zakonisht të ngrota. A përcillet një lloj marrëveshje edhe në bazë? A është i njëjti entuziazëm dhe në bazë? Po unë besoj tash entuziazmi që ju shikoni që ose që pat para pak orësh në takimet nivele shumë të larta është shumë spektakël, u premtuan spektakël. Asun nuk e di nëse kam mbritur deri në bazë me këtë entuziazëm që ju thonin, sepse është herët. Por ditë ju them një gjë, baza e Partisë Demokratike, ashtu sikur se shpresoj edhe baza e LSI-s dhe çdo faktori tjetër opozitar, qëllimin kryesor e ka fitoren në këtë sfidë të jashtëzakonshme politike dhe për mendimin tim sfidë historike për demokracinë shqiptare. Dhe është një betejë që nuk mund ta humbim. Ja se çfarë deklaroi edhe kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha. Ne patëm një takim shumë të mirë me Zotin Meta dhe Zotin Petrit Vasili, drejtues kryesor të Partisë Lirisë, nesër në një konferencë shtypi të përbashkët, do të informojmë ju mbi rezultatet e këtij takimi. Tani, gjithçka është dhe do të jetë në funksion të betejës madhe. Sami, si është? Ju sa po pyetët edhe së razimirin për nëse entuziasmi i Selis e Partisë Demokratike ose i takimit Berisha Meta është përcjellur në bazë, unë mendoj se është pyetje me vendë, dhe më të nështë një qeshtje, naturisht që kjo qeshtje nuk është se do marë kohë, dhe më të nështë